Universiteti i Tetovës po bën përgatitjet për seminarin e radhës të albanologjisë, ku sipas paralajmërimeve pritet të marrin pjesë personalitetet e njohura të albanologjisë. Seminari që do të fillojë në muajin shtator përkon me 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë dhe flamurit kombëtar shqiptar dhe këshilli organizativ i seminarit është përcaktuar që për temë bashkë të jetë çështja shqiptare para dhe pas shpalljes së pavarësisë. Do të zhvillojnë punime në 4 sesione shkencore të gjuhësisë, letërsisë, historisë dhe etnokulturës. Rektori i Universitetit të Tetovës, Vullnet Ahmeti, thotë se ky aktivitet shkencor për studiuesit shqiptar dhe të huaj ka për synim studimin dhe ngritjen e vlerave kombëtare. Këtë mënyrë, seminari ndërkombëtar i albanologjisë po shndërrohet në promotor të kërkimit shkencor dhe një modeli bashkëpunimi të mirëfillt mes misionarëve të historiografisë, krijimtarisë artistike, gjuhësisë, shkencës dhe kulturës së. Seminari do të mbështetet financiarisht nga Qeveria e Maqedonisë, përkatësisht nga Ministria e Kulturës, por në këtë fazë nuk ka të dhënë sa do të jetë shuma. Vendosëm që nga ky vit ky seminar të hyjë në programin e rregullt të Ministrisë së Kulturës dhe normalisht në bazë të mjeteve që do kemi në disponim do të jemi mbështetësit kryesor të këtij seminari. Dhe duke filluar sigurisht nga viti i ardhshëm, do ju sugjeroj edhe revistën e cila botohet me materialet që bëhen gjatë këtij seminari, sigurisht se do gjejmë mbështetjen të Ministrisë së Kulturës. Prorektori për marrëdhëniet jashtme i Universitetit të Tetovës, Albër Çeliku, thotë se në seminar pritet të vinë edhe emra të njohur të albanologjisë nga diaspora. Kemi folur edhe për përvacimin e emrave të spikatur, siç është Langshi për shembull, Robert Elsi e kështu me radhë, por të cilët ende nuk e kanë konfirmuar dhe pjesëmarrjet e tyre, është bërë kërkesa përmes emailit. Gjithashtu edhe ndonjë shkencëtar të njohur nga universitetet që kemi partner, një shkencëtar gjerman, do thotë nga Mannheimi. Drejtuesit e universitetit synojnë që përmes aktiviteteve të këtilla të bëjnë ndërkombëtarizimin, siç thonë, të këtij institucioni arsimor. Universiteti i Tetovës, i themeluar në vitin 1995, u njoh dhe zyrtarizua nga shteti vetëm në vitin 2004 si universitet shtetëror i financuar nga qeveria, por kritikët thonë se fondet që shteti i ndan për këtë universitet janë dukshë më të ulta se sa ato të universiteteve publike maqedonase. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.